Mëngjes, Lulja zgjua herët, që nga dritarja pa qellin e katërt sipas hyrë. Zemra ju mbush plot me gëzim. Atë çast që mbrapa malit, dielli nxorë syrin e tij të zgjatë. Një rreze i ra Lulës në sy. Përse që ki ngritur kaq herët në diell? E pyeti Lulja. Unë ngrihem gjithmonë herët që t'jap vërtësi tokës e jetë bimëve e njerëzve. Në atë çast, kaloi me shpejtësi një dallëndyshe. Qëndro Një fije bashkë në gojë. Qëndro pak me dallëndyshe, më thuaj pse nxito kaq? Nxitoj se dua të bëj folën e re dhe të rizoqte. Pas dallëndyshes, kaloi një blet. Pa qëndro pakës me bjetë dashur dhe më thuaj pse nxiton kaq shumë që në mëngjes? Nuk kam kohë të shëndroj vogëlushe, se duhet të marr nektarin nga lulet dhe të bëj njartin e të. Pasi u mendua pak, Lulja tha. Të gjithë punojnë, kështu që edhe unë do të punoj edhe do të mësoj sa më shumë. Të faleminderit atyre që më mësove kaq shumë gjëra të reja sot. Të mëngjes, Lulja u zgju herët. Nga dritarja jo pa diellin e katërt që pasqyronte. Zemra ju mbush me gëzim. Nga mbrapa malit u shua dielli. Edhe rrezet e tij i kapi syrin e Lulës. Pse e ngritur kaq herët më diell? Ngrihem gjithmonë herët që t'jap jetë njerëzve e bimëve. Në atë çast kaloi me shpejtësi një dallëndyshe me një Qëndro- fije kashte në dorë. Qëndro pakës dhe më thuaj pse nxito kaq me dallëndyshe? Nxitoj se dua të bëj folën e re dhe të rizoqte. Pas dallëndyshes kaloi një bletë. Pa qëndro pakës me bjetë dashur dhe më trego pse nxito kaq herët e lulishte? Nuk kam kohë që të qëndroj vogëlushe, duhet të marr nektarin dhe ta bëj mjalt. Lulja u mendua. Pastaj tha: Të gjithë punojnë, kështu që edhe unë do të punoj dhe do të mësoj sa më shumë. Të faleminderit atyre që më mësove kaq shumë gjëra të reja sot. Atë mëngjes, Lulja u zgjua herët, që nga dritarja pa qellin e katërt sipas hyrë. Pas pak, prapa malit, u zgjua dielli, dhe lore syrin e tij të zjarrt. Një rreze i ra Lulës në sy. Pse që ti bëjnë kaq herët në diell? Pyeti Lulja. Unë ndjem gjithmonë herët që t'jap dritë e vërtësi tokës dhe jetë bimëve e njerëzve. Në atë çast, kaloi me shpejtësi një dallëndyshe. Pa qëndro pakës me dallëndyshe. Më trego, përse që ke ngritur kaq herët sot? Ditoj se dua të bëj folën dhe të rizoqte. Pas asaj kaloi një bletë. Pa qëndro pakës me bletë e bukur. Më trego, përse që ke ngritur kaq herët sot në këtë lulishtë? Nuk kam kohë vogëlushe, se do të marr nektarin nga lulet dhe do të bëj mjaltin me të. Pas u mendua pak, Lulja tha: Të gjithë punojnë, kështu edhe unë do të punoj dhe të mësoj më shumë. Faleminderit në aty që më mësove kaq shumë gjëra sot. Atë mëngjes, Lulja u zgjua herët në mëngjes. Ajo pa diellin e katërt që ishte i pasqyruar. Dhe tha: Se që më ngritur kaq herët në diell? Unë ngrihem gjithmonë herët që t'jap dritë e vërtësi bimëve e jetë. Pastaj kaloi një dallëndyshe me një fije kashte në gojë. Po ndalu pakës, pse nxiton kaq me dallëndyshe? Ditoj se duhet të bëj folën e re dhe të rizoqte. Më pas kaloi një bjetë. Ndalu. Ç'loni kaq herët këtu në lulishte? Unë po nxitoj sepse dua të marr nektarin nga lulet dhe të bëj mjaltin me të. Pasi u mendua pak, Lulja tha: Të gjithë punojnë, edhe unë dëshiroj të mësoj dhe të punoj shumë. Faleminderit atyre që më mësove kaq shumë gjëra sot. Atë mëngjes, Lulja u zgjua herët. Nga dritarja pa qellin e katërt sipas hyrë. Zemra u mbush plot me gëzim. Nga ana tjetër e malit, dielli nxorë syrin e tij të zjarrt. O diell, pse që ne ngritur tu kaq herët sot? E pyeti Lulja. Unë ngrihem gjithmonë herët të jap dritë e vërtësi dhe jetë bimëve dhe njerëzve. Në atë çast kaloi një dallëndyshe me një fije kashte në gojë. Ndalu pakës me dallëndyshe. Pse po nxiton kaq shumë? Nxitoj se dua të bëj folën e re për të rizoqte. Pas dallëndyshes kaloi një bletë. Pa ndalu pakës, më bletët, shkërkon kaq herët në të lulishte? S'kam kohë të shëndroj, dua të marr Nektarin. nga lulet dhe të bëj mjaltin me të. Pasi u mendua pak, Lulja tha: Të gjitha punojnë, edhe unë do të punoj si gjithë të tjerë. Faleminderit